Duhet jetë qetësim edhe për shqiptarët. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët në raport me këtë krisje, le themi, e përmendët edhe ju. Deklarata e O'Brien ishte vërtet shumë e ashpër. Pasoi nga Hovenier ditën e djeshme në orën 15. Disa minuta më pas u duk se sekretari Blinken në Tiranë ishte paksa më i ekuilibruar, duke u mjaftuar vetëm me deklaratën që ndrojeni dialogut, kornizës së dialogut. Çfarë roli mund të luaj Shqipëria, Tirana, zyrtare në rastin konkret? Edhe jemi vërtet përball një krisje të fortë të marrëdhënieve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nuk do të quaja krisje të fortë, është moment, sikurse thash, që shkakton shqetësim dhe kërkon vëmendje, por nuk mendoj se është krisje e plotë. Ajo çfarë ka ndodhur dhe çfarë duhet të reflektohet dhe në qëndrimet që mbajnë zyrtarët e qeverisë Kosovës, është fakti që nuk ka një mohim të drejtës së qeverisë Kosovës, të Bankës Qendrore të Kosovës, fjala vjen për çështjen e dinarit, për të ushtruar autoritetin dhe për të ushtruar sovranitetin mbi vendimet legjitime që merren nga pajisues të zgjedhur dhe jo vetëm. Ajo çfarë është e rëndësishme është koordinimi, është ky theksi dhe elementi kryesor ku kanë përsëritur zyrtarët amerikanë, dhe që mendoj se vlen të theksohet duke marrë parasysh edhe qëndrimet që kanë pasur edhe në Këshillin e Sigurimit ndërmjet përfaqësuesve të Kosovës dhe përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara. Fakti që nuk ka një koordinim të mirëfillt për gjërat e tilla, mendoj se i shkakton një dëm Kosovës në radhë të parë, më shumë se sa Shtetet e Bashkuara. Roli i Shqipërisë ndikon edhe tek natyra. Shqipëria ka mundësi dhe besoj se ka pas një qasje konstruktive në raport me përpjekjen për të ndikuar pozitivisht në qoftë edhe në zbutjen e mesazheve që vijnë ndërmjet palëve. Ajo çfarë është më shqetësuese për ne është fakti që Shqipëria vetëm me Kosovën nuk ka pasur një koordinim të afërt, ka pasur përkime për qasje të ndryshme, çështje të ndryshme rajonale, kujtojmë tash qoftë në Ballkan të hapur ose dhe qëndrimet në raport me Piqinjet, por mendoj se Shqipëria më shumë se sa të bëhet një urlidhje ndërmjet Shtetit Bashkuar dhe Kosovës, duhet në radhë të parë të ndërtojë një koordinim më të afërt dhe një qasje më sikurse i takon në raport me Kosovën për vetë natyrën e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve dhe për vetë natyrën e interesit kombëtar që përkon brenda sferës së shqiptarëve kudo që janë në Ballkan. Pra, bashkim midis dy qeverive, le themi më konkretisht midis dy kryeministrave. Po, doja do të pyesja për deklaratën e kryeministrit Rama ditën e djeshme krah e zotit Blinken në kryeministri. Po e di si e pat? Për Kosovën sigurisht. Është një deklaratë që shkon në vimësinë e asaj që ka treguar zoti Rama si kryeminist i Shqipërisë për të përpjekur të përfshihet në mënyrë pozitive, të ofrojë zgjidhje, sikurse kemi parë dhe me situata të ndryshme që janë krijuar më përpara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ose edhe për çështje të ndryshme. Ishte i balancuar kryeministri Rama, Akri? Mendoj se mund të ishte më e ulë që të mos të shprej në mënyrë të drejtë për drejtë ai dhe ta ngjitë si çështje nga më madhore në fjalën e tij hapse. Cilë speaker referohesh? Po, pikërisht fakti që ka munguar ky koordinim ndërmjet Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara për çështjen e specifike dinarit, që është një çështje kaq minore për hir të së vërtetës dhe një çështje që kurse si nuk do të jetë subjekt i dialogut ose i nevojës për konsensus nga pala serbe, më shumë se sa një zbatim i vendimit sovran dhe i sovranitetit të Kosovës në veri të vendit. Aq më shumë për ku bëhet fjalë për transaksionet e ndryshme të cilat shpeshherë lidhen dhe me veprime ilegale dhe me veprime kriminale.